laçin orët e para të mëngjesit me mijëra. Qytetarë shqiptarë, por edhe shtetas tuaj, janë drejtuar këtij vendi të shenjtë për të kremtuar atë që tashmë njihet edhe si festa e Shna Ndout. Do kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Elvisila për të na përcjell më tepër informacion. Elvis, mirëmbrëma, të përshëndes. Me sa shumë nga pamjet ti ndodhesh pikërisht në vendin e shenjtë, në kishën e Shna Ndout. Çfarë mund të na veçosh për këtë festë të shenjtë? Mbrëma, Emiliano, në fakt aktualisht ndodhem në kishën e Shna Ndout në Laç, ku shihet edhe nga pamjet pas shpinës time me mijëra pelegrinë janë drejtuar këtij vendi të shenjtë, ku sigurisht shumica prej tyre e kalojnë edhe natën. Këtu duke e kremtuar pikërisht festën e Shna Ndout që përkon me 12 dhe 13 qershor dhe që vjen pas një pelegrinazhi 13 javor. Janë qytetarë nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, por edhe jashtë saj, të cilët kanë shumë besim dhe shpresë se kisha e Shna Ndout në qytetin e Laçit, ndaj dhe e frekuentojnë në vazhdimësi këtë vend të shenjtë, ndërkohë që për mbarvajtjen e pelegrinazhit të 12 dhe 13 qershorit janë angazhuar forca të shumta e policisë së bashku me autoambulanca, pra me shërbimin mjekësor, por edhe autoritetet e bashkisë janë vënë në gatishmëri, pasi ky vend i shenjtë përgjatë dy ditëve vizitohet nga mijëra pelegrinë të ardhur nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, por edhe jashtë saj. Ta të fundit, thonë se kanë besim të kisha e Laçit, ndërkohë që adresojnë lutjet e tyre për begati në familje, ndërkohë që mendimin e regjisë mund të ndjekim edhe disa prej besimtarve të cilët unë kam marrë pak minuta më parë. Faleminderit Elvis për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Le të ndjekim për më tepër ata që kanë folur për këtë festë të shenjtë. Me njëtë me ju kushtu është në nëvët për këtë, me da një muë. I besim? Besim të është në nëvët, se s'kam. Me një shajt është, si ka bo shumë mërkullina, ka bo shumë mërkulli. Vim për 2 vjetë kur mundë, për shamu, për unë kam po s'kam nëjtë, mërë s'kam orëve, që si mjetë është 2-3 vjetë. Mërkulli ka bo bëllë, gjithë kush vjenë. Katolike, muslimon, gjithë kur vjen. Unë kam marrë për me aplëcu zëti dëshirën, e për me mandimu familjen, e më rritë e më bëtë gjali mirë. Familja ja me ka shumë shpesh, po unë kam marrë vetëm i herë, sëtë një teme. Ti me arë përshë nga divjaka, po, gjithë nga divjaka. Besimit zotit lartë, kemi shumë fare tje, kam marrë 2-3 herë, kam marrë dhe me qunin. Që dini për këtë vend? Ishe shenjt. Po, të rrimëtu shumë, dhe se o venin baj shenjt, i venin baj besoshën për njerëzimi. Në lutemi këtë zotit, lutemi për ekonomin, lutemi për fmit, lutemi për gjithë shka si tjetë, për pashën, për qetsin, si të pushoj luftë në Ukrajinë. Mërkulli, bo, sa të durë, bo, ki ka bo mërkulli, sa të durë, bo. Një vend qetëri kam pashu e gurtë ma poshtë, edhe jenë transportu e gurtë, e ka nërë të tonë. Për mirësime, për shnete, për të tonët mirët, si në në e pësheti Shna Ndout. Kena besim, madhëm ta, për zëtër për si vetë hera, për se s'kam mujtë me ardhë. Se për si për ditë këshëm ne i këto.